Partia më e madhe e opozitës ka nisur procesin e zgjedhjeve e transformimit të Partisë Demokratike për t'u përgatitur për betejën e ardhshme zgjedhore. Ne po përgatitemi të bëjmë ndryshime, transformime në Partinë Demokratike, jo thjesht dhe vetëm për nevojat e brendshme, po për t'u përgjigjur gjendjes ku është vendi. Rishikimi i statutit është momenti i parë i procesit të ndryshimeve në PD. Bashkë ngriti një grup pune për të mbledhur propozime për të ndryshuar dokumentin themelor, statutin, si shenja e parë e vullnetit për bashkimin e partisë. Vetë Bashkë takoi Besnik Mustafajn, Arben Ristani kontaktoi Astrid Patozin, Ritvan Bodën e Josefina Topallin, por këto përpjekje duket se nuk sollën zgjidhje në raport me ndarjet që u krijuan në PD pas hartimit të listës së kandidatëve për deputet majin e vitit kaluar. Asnjë prej këtyre figurave nuk depozitoi propozime për ndryshime në statut, pasi ata besojnë që Partia Demokratike sot nuk ka problem statutin, por mënyrën si Basha e ka drejtuar këtë forcë politike. Juristët demokratë që do të rishikojnë statutin si qëndrim të kritikëve, kanë tashmë vetëm platformën e depozituar në tetor nga lëvizja për ngritjen e PD-s e disa propozime të prezantuara në muajin nëntor nga Edit Harxhi. Ende nuk dihet se cili nga këto propozime do të reflektohet në dokumentin bazë të PD-s. Por ajo që është e qartë deri më tani është se numri antarëve në forumet partiake do të ulet në nivelet që ka qenë në kohën kur partia drejtohej nga Sali Berisha. Reforma më e madhe e prezantuar nga Basha është më shumë fuqi vendimarrëse për antarësinë, duke u dhënë pushtet për caktimin e kandidatëve për zgjedhjet lokale dhe ato parlamentare. Ende nuk dihet se si do zhvillohen këto primare, pasi brenda Partisë Demokratike ka jo pak skeptik nëse ky proces do të prodhojë apo jo kandidat më të mirë. Tashmë pritet që Partia Demokratike të mbledh kryesinë e më pas Këshillin Kombëtar, të cilët të miratojnë draftin e statutit që për miratimin final i çohet Kuvendit Kombëtar. Edhe pse kryesia vendosi që Kuvendi do të mbahej në datat 28-29 prill, mësohet se ai do të shtyhet, pasi në këtë ditë ambientet e Pallatit të Kongreseve janë të bllokuara për shkak të një panajiri.